Okej, Albulena qenka pengesë, pra. Ato tjerat s'pas kanë qenë. Për juve domethonë, koka animal ma i madh se, se qëtu. Ma i madh se zajednica koka Albulena. Ma i madh se gjykata speciale koka. Koka i pakapërcyshme kjo. Okej, Po, ja unë e kum bo një listë tjetër. Një listë tjetër e kum bo çka kanë votu ata që ju ka duk mirë. Po. Çka kanë votu ata që ju ka duk mirë. Kanë votu Asociacionin e Komunave Sërbe në Kuvend të Kosovës. E kanë votu që krejt ata që i kanë kallë kufijtë e Kosovës, edhe që i kanë bo gjitha ato krime, që krime janë me kushtetutë, mm -hmm. bile krime shumë të rënda. Kena çu dorën, e kanë çu dorën në Kuvend me amnistu, që ata kriminel, që kështu si e bardha në ze, si e zeza në bardhë kanë bo krime, domethënë. është me, me kushtetuta dhe me ligjet tona. Kanë votu edhe demarkacionin për i cilit na kemi mendu që është dëmtu Kosova dhe kanë gjitha këto mm. akte. Domethënë unë e kom bo një listë, çka për ata nuk është pengesë. Okay. Edhe pe qesim për, kënd, për kundëruall krejt këtyre e, votimeve, që ata kanë menu që janë të mira, emrin e Albulenës. Emrin e Albulenës. Nëse menojmë pra që qatë shumë po dëmtohet Kosova, që s'ka parlament, le të votojnë. Okay. Emrin e Albulenës edhe zgjidhet. E mora për Edhe nuk menoj që as kaq e rëndë nuk do të ishte sa këto vendime tjera që i kanë votu mora, në kuvendin po e mendoj Republikës. që kjo është- E kanë votu gjykatën speciale. Qa? Njëra prej votimeve tyre Po, të mira. Po, po, Të mira, pra, në thojza, të mira. 83 vota. Po, pra. E Albulena qenka pengesë. Okej, Albulena qenka pengesë, pra. Ato tjerat s'pas kanë qenë. Për juve domethonë, koka animal ma i madh se, se qëtu. Ma i madh se zajednica koka Albulena. Ma i madh se gjykata speciale koka. Koka i pakapërcyshme kjo. Okej.